Pota interpretoj mirë Lulzim Basha. Do të fitoni në 2025. Po, ne futem për fituar. Se futem për fituar. Dhe nuk ne vjen turp. Se kur pretendon në grata një minut, kur pretendon në grata një minut, kur pretendon në grata izoluar me burg, i refuzuan nga partnerët tanë, i refuzuan nga shumica e shqiptarëve, di mira që është i refuzuar. Ka marrë 1 milion vota kundër ku ishte në pushtet në 2013. Dhe ai pretendon, të lutem, s'ka marrë 500.000, ai ka marrë 240. Po, 500.000 ka marrë kandidatët, janë kryetar bashkiet në zje lokale, vetë intervjiz, shikoha, futu në YouTube, da i thash më së ndërprej, më lartë të marroj argumentin, se pasaj më futu në tjera terma. Me një më ndërprej, po ta them, në YouTube, Sali Berisha, në YouTube, Sali Berisha, dhe jenë, në YouTube, Sali Berisha, zotri, në YouTube, nuk janë 500.000, në YouTube, Sali Berisha, po sepse nuk janë votat partisë dhe Saliuta. Pra, i drepetime bëni ju, po mos m'akuzoni si ku po them diçka pa vërtet. Po, të pa vërtet, po thua. Se votat e partisë, e një partije matën tek votat që ka marrë ai, siç kemi marrë ne 103.000 vota dhe përfaqësohemi me 128 këshilltar në nivel lokal. Foltoria përfaqësohet me 80 këshilltar në nivel lokal se ja fali Edi Ramës, aty Ilir Metës, më fal. Dhe në këto kushte po të them që ma prishe strukturën e mendimit dhe prandaj po të them më lejor të flas, ta mbaroj njëherë nga fillimi në fund. Po ju mos ndryj gjatë gjithë kohës. Po mos ndryj të ma prishe strukturën e mendimit. Po e bën qëllimisht, bën gabim. Jo, absolutisht. Atëra më lejo të mbaroj. Dhe un po të them, un po mundohem që të them të vërteta. Un po them të gënjeshtër. Un po them kur pretendon të fitoj. Po nëse ju pastaj interpretimi të votave ju thoni 200.000, 300.000, 240.000 kanë komisioni zgjedhor. Dhe njerë, 240.000... Këtu matematikën, në një referon në qëndrimit zyrtarë. Dhe njerë, partia, koalicioni tyre, ka 240.000 vota. Neset, po si fude mi kësaj pjese. A që kamë në komision? Ato janë vota kandidatësh, të thuat i 500.000. Ju jeni edhe në kryetari partijë demokratike. Dhe umbi shkodrën, umbi shkodrën, umbi tropojën. Po po, vedim historinë, mos këthemi edhe njerë. Po pse, po e di, thua e ta mamë si qështë. Pse nuk e thua që u fut dhe umbi bastionet, po thua fitoj. Dhe unë po them këtë. Nuk thash jo. Atëra, unë isha duke thënë tjetër gjë, ju më thua tjetër punkt. Atëra, zotri, unë isha duke thënë tjetër gjë dhe ju më thoni tjetër gjë. Cilën ç'a isha duke thënë unë? Dhe ti s'ke drejt më presësh strukturën e mendimit. Më lejo ta them deri në fund. Po jo, pra, se nuk do flasim për votat, por opinionin. Do flasim për të ardhmen e partisë demokratike. Dhe unë thash, si do të bëja ajo? Kur pretendon për të ardhmen, më lejo të flas zotri. Kur pretendon për të ardhmen, non grata që është në shtëpi. Dhe thot, unë fitoj zgjedhjet thot. Non grata i cili është i refuzuar nga partneri ndërkombëtar, jemi vend antar i NATO-s, i cili nuk ka shans të ulet në tryezën e NATO-s, sepse është i refuzuar dhe thotë unë do fitoj. Kur ka akuzë korrupsioni, është i akuzuar si minusi i demokracisë dhe pretendon ai të fitoj. Si mos pretendojmë ne që jemi të pastër? Ne të jemi të pastër. Po nuk mjafton vetëm kaj zotë. Po vetëm ju duhet të keni edhe numra. Është kontrata më. Po numra fitojnë më. Këtë jam duke thënë. Jemi u coptuam, na dërmoi. Jemi maksimumi 10 deputet. Dhe jemi 12 deputet. 12 deputet. Tani 12 deputet janë sot në zgjedhjet 2025 pretendojmë të marrim në shumicë. A do arrim do të marrim? Kjo do varet pasaj sa ne do ndërtojmë raportin ne. Sot në pozitë. Dënjer, sa ne, ore zotrisë tim, janë kush e ka forcën? Fal, jemi mirë apo jo? Ti më si pyet mua, ti më pyet mua. Dhe njëherë, un po të pyes. Ti më pyet mua çdo bëni për të ardhmen. Si do të fitoni zgjedhjet? Un jam duke të përgjigjur, si do të fitojmë zgjedhjet ne dhe pse duhet të fitojmë ne? Ti më thua mua tani kush e ka sot? Të marrë njëherë për të ardhmen. Kur pretendon non grata, un po i bëj një llogari shumë thjesht numrash, sa deputet jeni në kuvend sot? Dhe njëherë, sa ishte Meloni? Ka qenë 3% Meloni, se ju e doni argumentin me krahasim.